Ambasadori amerikan në Shkup, Angela Aguilar, përshëndet paralajmërimin e mandatarit Christian Mickowski për përdorimin e emrit kushtetues gjatë betimit si kryeministër i ri dhe gjatë vizitave jashtë shtetit. Aguilar tha se në emër të Shteteve të Bashkuara shpreson se në fundjavë do ndodh pikërisht ajo për të cilën u zotua Mickowski. Ishte dëshpruese për leadershipin në Washington kur presidentja vendosi të mos e përdor emrin kushtetues të vendit si gjatë betimit dhe sinqerisht, ajo që kryeministri dhe ministrat e ardhshëm do ta bëjnë është për t'u përshëndetur. Rregulloria e kuvendit është ndryshuar me qëllim të futjes së emrit kushtetues dhe jam e mahnitur me atë që shoh. Dhe jam shumë e kënaqur dhe përshëndeta paraqitjen e tij publike në të cilën tha se do ta respektoj emrin kushtetues të vendit gjatë betimit. Të shohim se si do të përdoret. Por do t'ju them një gjë. Në emër të SBA-s, shpresoj shumë se kjo do të ndodhë në fundjavë dhe emri kushtetues të përdoret në mënyrë përkatëse, kur ai dhe ministri i jashtëm dhe të tjerët të jenë në Bruksel, ose gjatë disa takimeve të ardhshme dhe veçanërisht gjatë samitit të NATO-s në Washington, deklaroi Angela Aguilar, ambasadore e SBA-s. E pyetur për qëndrimin lidhur me vendimin e vëmëros për të koalicionuar me Vlenin dhe jo me BDI-n, Aguilar në një intervistë për 360 gradë tha se nuk ka detyrim ligjor që partia Ameti të jetë pjesë e qeverisë. VMRO DPMNE e zgjodhi si partner Vlenin, i cili gjithashtu është koalicion njëjtë sikurse edhe Fronti Evropian i udhëhequr nga BDI-ja. Kam pasur bisedime për këtë me njësër zyrtarësh të BDI-së dhe të tjerë dhe nuk ka detyrim ligjor për atë se me kë bën një koalicion. Jam e kënaqur që qeveria është e përbërë nga grupe të ndryshme dhe nuk ka detyrim ligjor për BDI-n të bëhet pjesë e qeverisë. E di që ka pyetje ligji përballë legitimitetit, por është fakt se VMRO DPMNE-ja zgjodhi partner nga bashkësi të ndryshme në vend dhe kjo është e drejtë e tyre, tha Angela Aguilar, ambasadore e SBA-s. Ambasadori amerikan e theksoi se shumë kush u befasua nga rezultatet e zgjedhjeve. Sipas Aguilarit, në çdo proces demokratik ky është tregues i qartë se qytetarët e Maqedonisë së Veriut duan ndryshime, duan të ndryshojnë mënyrën e ballafaqimit me korrupsionin, ekonominë dhe duan ta ndjejnë shpresën.